Një natë prej nedve, nën hijen e Qabës, po bisedojnë një prej ilitarve të Mekës me emrin Safuan, edhe një tjetër i fort, i fuqishëm fizikisht, por jo edhe materialisht, me emrin Umejr. Dhe këta dy po bisedojnë ndërmjet veti, po ja qajnë halin njën i tjetër, po thujnë që ka në ka gjetë neve, turpi, mare që në ka ra neve në betejen e Bedrit, se si do me thonë, e kemi humbë betejen edhe Umejri, po thëtë, sa kisha dasht me vëra, sa kisha dasht me likuidu fizikisht këtë Muhammedin, që na tërpnej edhe që na dopsoj kështu edhe para familjarëve tonë, na qiti do me thonë pozit palakmushme. Po thëtë të ne pata, thëtë me marë rrugën me shku në Medine edhe vetë me likuidu fizikisht, me mbytë Muhammedin. Mirë po, thëtë të ne kam gruën, i kam fëmijët e vegjël edhe kam borgje. E thëtë sikur të kishë pas dikush që kujdeset për gruën time edhe fëmijët e vegjël, edhe sikur të kishë pas dikush të mi kishë la borgjët e mija, one prejtë këtu po e japë fjallën se do të shkoj edhe do ta mbës Muhammedin. Edhe Safuani, një njeri dinak, e shfrytëzoi rastin, edhe i tha Umejrit, shko tha ti, one tha do të kujdesen për gruën tonë edhe për fëmijët e tu të vegjël, edhe one do t'i laj borgjët e tua, edhe one do të marrë çdo sen nën përkujdesje. Dhe kur i dëgjoj këto fjallë, Umejri u forcua dhe ma shumë, edhe u disponua dhe ma shumë, edhe e mori devën e tina, edhe unë nisë për në ullëtim, edhe shkoj në Medinën e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam. Edhe kur mrite e në Medinë, Allahu Teala, e lajmëroj Muhammedin aleyhi salatu wasallam, për ardhjën e Umejrit, edhe për qëllimin e ti. Dhe kur u takua Umejri, kërkoj të takuat me Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, kur u taku me Muhammedin a.s. Pejgamberi a.s. i dëshoj me së ardhe dhe e pyti për ardhin e ti. Dhe Umejri ishte në siklet, ishte në pozit palakmushme. Edhe Pejgamberi a.s. i qetë, edhe me një qetësi, edhe me një dërim të madhë, i tha Umejrit, ti ke ardha me një qëllim caktuar. Dhe ardhe jo të këtu tha, është për me mbytë mua. Edhe të tha ke bisedua në në hijen e Qabës. Dhe me thonë natën, kër i bjen hona Qabës, e mrapa, është e hija, edhe tha ke bisedu me Safuanin, edhe ke thonë këta e këta e këta. Edhe Safuani ka morë përsi për borësht e tu, a gruën ta me fmit e tu, më përkujdes, dhe risa të të këthejsh. E ti ke arme një qëllim caktuar për me mbytë mua për me likuidue fizikisht. Edhe Umejri, edhe pse ishte jo besimtar, o bo, i sinqert, edhe të regoj, tha, po, kjo është qëllimi ardhësime që të mbës ty. Edhe i tha, ka e morë këtë lemë, ka po e din ti këtë biset tonë. Tha, Allah është në bikëqyrë si juaj, ju ka po krejtë që keni bisedu, ju ka dëgju krejtë që keni folë. Edhe i tha, më ka lejme uve. Edhe pa asë në hezitim, Umejri tha, eshhedu en la ilaha illallah, u eshhedu enne Muhammeden, abduhu wa rasulu. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut dhe se ti je i dërguar dhe robi Allahut. Pa hezitim, e pranoj Islamin, po le që pranoj Islamin, por shka o bo Umejri prej sahabëve, prej shokëve të dalluar të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam.